Dy vatra të fuqishme zjarri prej dy ditësh janë aktivizuar në Gramsh. Të ndihmuara dhe nga era e fortë, flakët që kanë përfshirë zonën nga Kalaja e Tunjës deri në Jancë kanë dalë jashtë kontrollit. Pavarësisht ndërhyrjes, forcat zjarfikse e kanë të pamundur shuarjen e tyre, për shkak edhe të erës së fortë. Të ndodhura në këto kushte, autoritetet kërkojnë ndërhyrje nga ajri, pasi të vetmet mjete që kanë kundër flakëve janë pompat me ujë të shpinës. Edhe në një fshat të bashkisë Klos, zjarri vazhdon të jetë aktiv duke djegur një sipërfaqe të madhe me dushqe. Izolimi i flakëve një ditë më parë në anën veriore të masivit nuk e ka shuar zjarrin, pasi tre vatra të reja janë shfaqur në anën jugore, duke u afruar shumë pranë banesave. Punojësit e shërbimi zjarfikës, aty pyjorë së bashku me banorët e zonës, vijojnë përballjen me flakët për të penguar avancimin e tyre drejt shtëpive të banuara. Por terreni i thyer dhe mungesa e rrugëve mbetet pengesë. Specialistët thonë se shuarja totale e zjarrit mund të bëhet vetëm nga ajri, duke qenë se dhe lumi i madh është shumë afër ku helikopteri mund të mbushet me ujë. Ndërkohë, një vatër zjarri është aktivizuar edhe në malin e Tujanit, në afërsi të fshatit Brar në Tiranë.